që lidhen me dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit. Kam të ftuar në studio Analistin Armand Plaka. Mirëmbrëma, faleminderit që në studio. Faleminderit për ftesën. Duket se ishte shumë zhurmë për asgjë sot në 4 komunat në verit të Kosovës. Beogradi ditë më parë deklaron se do të ketë presion ndaj serbëve që jetojnë këtë rajon, do të ketë intimidim, por asgjë nuk ndodhi. Ishte kryesisht një proces i qetë. Ju si e pat ditën e sotme dhe rajonin tërësi përse vjon mbetet problematik? Sigurisht që mesazhi që erdhi nga këto zgjedhje të le të themi të jashtëzakonshme, të dekretuara 6 muaj më parë nga Presidenti Thaçi, është një mesazh shumë pozitiv, i cili pjesërisht ka thyer edhe ato pritshmëritë negative që vinin kryesisht nga Beogradi, por jo vetëm, dhe kanë dëshmuar një proces zgjedhor model, edhe për këtë duhen përgëzuar le të themi të gjithë banorët e të gjitha etniteteve në 4 komunat veriore të Kosovës, sikurse forcat policore të Kosovës për angazhimin maksimal dhe vetë qeveria në Prishtinë. Veriu i Kosovës vjen të mbetet problematik, sikurse thash, cilat janë problemet që ju i shihni si më konkrete, çfarë mund të bëhet më tepër për të përmirësuar gjendjen? Mjaftojnë dispozitat kushtetuese për të garantuar qasjen e të gjithë qytetarëve në shtetin e Kosovës? Apo duhet bëhet diçka më shumë? Fatësisht ka qenë dhe do vijoj të mbetet problematik, ose le të themi me një të ardhmë të paqartë përderisa nuk zgjidhet në një instancë pra madhore problemet që Kosova dhe Serbia apo shqiptarët dhe serbët kanë me njëri tjetrin, e cila do të ishte pra zgjedhja perfekte, do t'i vinte kapakun edhe të gjitha probleme në Kosovën veriore, por brenda këtij realiteti që po përjetojmë pra tashmë prej 20 vjetësh ose të paktën prej 11 vjetësh që nga pavarësimi de jure i Kosovës, pra mund të themi se kemi një përparim sa do të vogël dhe mendoj që indicie për këtë është dhe pjesëmarrja, përveç procesit shumë të qetë dhe korrekt, është edhe një rritje e vogël e numrit të pjesëmarrësve në këto zgjedhje, krahasuar me zgjedhjet vendore të zakonshme pra 2 vjetëve më parë. Dhe megjithatë, pra duhet vëmendje e veçantë në vijim për veriun në Kosovës. I shoh shumë pozitive edhe mesazhet e dhëna para këtyre zgjedhjeve apo edhe gjatë ditës së zgjedhjeve nga përfaqësuesja e BE-s në Prishtinë, sikurse edhe nga vëzhguesit vendor, shefi ose BE-s, edhe liderët politikë e të tjerë. E ka Prishtina zyrtare nën kontroll këtë rajon? Mbaj mend një incident me ish-kryeministrin Mustafa që u detyrua të merrte një rrugë alternative gjatë një vizite në këtë rajon. Janë zhbër plotësisht strukturat paralele, institucione tjera që ndoshta nuk njihnin autoritetin e kryeqytetit Kosovës? Sigurisht dihet se ka pasur vazhdimisht incidente, të cilat janë trajtuar pak a shumë me maturi, ka pas dhe momente kur qeveria e Kosovës është dashur të tregohet më autoritare. Pra jo, sjellja e gjithë kryeministrave kosovar nuk është se ka qenë e njëjta, por në përgjithësi kanë treguar maturi për të treguar që edhe ata banor përtej e etnitetit janë banor shtetas të Kosovës dhe duhet të respektojnë shtetin e Kosovës, autoritetet vendore dhe qendrore në Kosovë, por siç e dim gjithë, ky realitet do vazhdojë të na mundojë të gjithëve. Pikë së pari vetë banorët e atyre zona të cilët janë viktimat e para të instrumentalizimit që vjen nga Beogradi, i cili mund të themi që në krahasim me Tiranën, që Tiranën ne flasim gjithmonë për një lloj paternalizmi kundrejt Prishtinës, banorët e atyre trevave, pra serbët e Kosovës, le të themi më mirë, nuk janë objekt i një paternalizmi, është diçka që shkon përtej paternalizmit, shpeshherë është një instrumentalizim i cili shkon në drejtim të kundërt të objektivave reale të atyre banorëve. Është përfolur për shumë platforma lidhur me zgjidhjen e çështjes së veriut. Kë është më të qëndrueshme? Beson se ka vdekur në thonjza plani i të ashtu quajturit rishikimit kufive apo është ende ekzistent? Edhe një plan i tillë pra ndarja kufitare në bazë etnike, çfarë pasojë sjell? Sigurisht se duke pasur parasysh ngjarjet e fundit dhe vendet e fundit, sidomos summitin e Berlinit, por edhe atë të Tiranës, shefi ekzekutivit kosovar Haradinaj foli për një varrosje të këtyre, pra politike të këtyre planeve,
ndërkohë që kemi një lloj detante, një lloj tërheqje të, le të themi, avokatëve të këtyre alternativa apo planeve, sepse mbetën një problem i tyre ishte mungesa e transparencës. Ne akoma dhe sot nuk e dim se cilat ishin këto plane, 1, 2, 3, ngelen në kuadrin e disa retorikave. Kemi retorik shumë të shtuar, sidomos nga liderët tu në Tiranë më tepër se ato në Kosovë, sepse ato janë treguar deri diku të përmbajtur. Kam tu parasysh tonet shumë të ngritura të ish-liderit mazhorancësh në Tiranë, zotit Berisha, dhe kundër përgjigjen e pak ditëve më vonë të presidentit kosovar Thaçi, ndërkohë që Haradinaj ka qenë vërtet koherent dhe nga ana tjetër është dëshmuar edhe i qetë ka respektuar, le të themi, etikën brenda normave, duke ruajtur pozicionin e tij, duke avokuar, le të themi, alternativën e tij. Ndërkaq që u mbajt, sikur se thatë ju, samiti i Berlinit. Liderët u mblodhen sërish në Tiranë për procesin Brdo-Brioni. Pritet një tjetër samit që është pikërisht ai i Parisit në bazë të iniciatives Merkel-Macron. Pret ketë diçka ndryshe në këtë proces në kushtet kur do të ketë më shumë dëgjim nga ana e fuqive të Europës, Franca dhe Gjermania. Do të ketë delegacione që do të vizitojnë përgjatë këtyre javëve kryeqytetet e Kosovës dhe të Serbisë. Mendon se mund të ketë diçka ndryshe nisur nga kjo qasje e re që po i jepet, ndoshta më e mirë menduar nga Macron? Shpresojmë të ketë një lëvizje sa do të vogël në drejtimin e duhur, sepse nëse do flasim me një gjuhë të thjesht pra popullore, mund të them se samiti i Berlinit ishte vetëm një nxemje për të parë pra më nga afër pozicionin e palëve, për t'i dhënë edhe besueshmëri gjithë procesit, ndërkohë që si një stafetë, si një flamur që kalohet nga Berlini në Paris, tani do shohim pra se si do mund të evoloj me shpresë ky proces, megjithëse gjasat janë shumë të vogla, është ngërthyer në një ngërç vërtet pothuajse në kufit e pasgjithshmërisë, por nëse shpresat janë, vullneti mirë dëshmohet nga dyja palët, do duhet të kënaqemi edhe me rezultate shumë të vogla. Ndërkombëtarët në samitin e Berlinit nuk u imponuan me një platformë. Pret të ketë një të tillë në samitin e dytë të Parisit dhe a duhet të ketë? Pra, është mirë të imponohet një marrëveshje nga jashtë? Apo është mirë gjendet dakordësia mes palëve? Lajmi mirë se ndryshe nga samiti i Berlinit, këtë radhë është premtuar që do kemi një vizitë të delegacionit përkatëse nga Parisi dhe nga Berlini, pra do kemi një rikognicjon në terren të gjithë realitetit politik dhe nevojave të palëve, sa në Beograd edhe në Prishtinë, dhe nga i cili do mund të shihet, do mund të përftohet një gjykim ndoshta më i saktë dhe më i thellë, duke krahasuar pra me ato që ndodhi në Berlin. Mendon se do të jetë e dhimbshme një marrëveshje mes palëve? Nuk e shoh të afërt, sigurisht, si shumica jonë, është një proces i vështirë. Kam parasysh të deklaratat e pafundme të dy krerëve të shteteve, zotit Thaçi dhe zotit Vučić, të cilët e kanë theksuar me kohë pra vështirësinë e këtij procesi, po besoj këtë do bënte çdo lider, sepse është vërtet një proces që drita në fund tunelit do duhet kohë ta shohim, por sikur se thash, do duhet të kënaqemi edhe me hapa të vegjel për të shpresuar pra për një të ardhmen më të mirë. Presidenti Thaçi në prononcimet pas samitit Berlin kritikoi një mungesë koordinimi me partnerët në Shtetet e Bashkuara. Përse nuk ka patur, si thua, nga ana e europianëve një lajmërim të kolegëve amerikanë? Nëse i referohemi deklaratave të zotit Thaçi, mund të paramendojmë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një mungesë konvergjencë në qëndrimin mes palëve? Kanë qenë të përjashtuar, le të themi, tërësisht 100% nga ky proces, por nuk e besoj se ato kanë qenë fare pa dijeni për këto zhvillime. Mund të jenë dhe, le të themi, fije që luhen underground, por sigurisht që deklaratat e zotit Thaçi kanë qenë një këmbane fort për ta marrë më seriozisht proces, për cilin edhe shumica e shqiptarëve mendojnë se pa pjesëmarrjen e Shtetet Bashkuara të Amerikës, ky proces do mund të shtyhet në kalendat greke dhe më e keqja është se nuk do të ketë kurrë zgjidhje. Po përse e kërkon me nkun Thaçi
këtë prezencë amerikane? Është ndoshta nga toleranca për shkak se zoti Bolton, këshilltari për sigurinë kombëtare, president amerikan, duket se është më i hapur ndaj tash të quajtur dhe çështje tabu. Thaçi kam përshtypjen se po luan një strategji të zgjuar për të fituar sado pak pikë për, le të themi, avokatin që ai deri dje i ka bërë alternativës tij, pra, për shkëmbim territorës, megjithëse kjo nuk është shprehur kurrë në mënyrë eksplicite, në këtë mënyrë zoti Thaçi vazhdimisht ka folur për fitimin e territoreve, le të themi, luginës Preshevës edhe rajonet aty rrotullt banuara me shqiptar, duke mos folur kurrë se me çfarë do këmbeshin këto, por duke parë se, duke ju referuar letrës së presidentit Trump, i cili paralelisht i shkroi dhe zotit Vučić, presidentit Vučić, sikurse edhe zotit Thaçi, duke referuar, le të themi, historisë afatgjatë marrëdhënieve shqiptaro-amerikane dhe shpresave që ne kemi investuar vazhdimisht te këto, duke u referuar nga ana tjetër disa valvolave apo mesazheve që kanë lënë të kuptohet që Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe mund të ishin për alternativa të tjera, vetëm vektor, le të themi, të politikës zyrtare amerikane, kanë shprehur se edhe mund të ishin për alternativa të tjera nëse dy palët do binin dakord. Dhe në këtë aspekt mendoj se zoti Thaçi është ankoruar mirë për të bërë edhe për të shpjeguar dhe pozicionin e tij apo për të theksuar dhe më shumë faktin që ndërkohë ai nuk është as pak i braktisur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe domethënë duke futur Shtetet e Bashkuara të Amerikës në lojë, ai në këtë mënyrë i bën dhe një, le të themi, një dalje të zgjuar situatës pas samitit Berlinit, i cili, sikur se tha, le të themi, kundërshtari i tij Haradinaj e varrosi atë projekt për cilin ka pas jashtëzakonisht shumë debat në dy anët e kufirit shqiptar. Ky është muaj elektoral për Parlamentin Evropian. Pret ketë ndryshim të balancave edhe që mund ndikojnë dhe tek dialogu pas këtij muaji? Është paralajmëruar sigurisht me kohë një konfigurim i ri në ndenjësit e Parlamentit Evropian, ku pritet një rritje jo e pakët e numrit të populistëve europian të krahut djathtë, pra nga do që vinë, çka ka sjellë sigurisht edhe frikën për një harresë apo një refuzim procesit integrimeve europiane për vendet e Ballkanit Perëndimor, posaçërisht edhe për Shqipërinë. Pra, duket që dukshëm, pra është një zhvillim negativ që shkon në kajet kundërt me objektivat tona, por le të shohim sepse mendohet që ndërkohë edhe skandali i fundit, pra që ndolli me Partinë Populiste të zëvendës kryeministrit Strahe në Austri, i cili dihet për pozicionet që përfaqësonte, video skandali i fundit besoj do bëjë të reflektojnë edhe pas mesazheve të liderëve të mëdhenj europian, do bëjnë të reflektojnë zgjedhësit në mbar Europën për atë që i pret nëse votën e tyre do ta hedhin për populistë të tillë. Taksa 100% vjen mbetet pengesa kryesore për dialogun. Kemi parë deklarata ndryshme për këtë çështje. Gjithsesi ka një propozim real nga presidenti Macron për pezullimin e përkohshëm të saj. Mendon se mund të jap një frymarrje dialogut një veprim i tillë dhe mund të ketë benefite për Kosovën, apo duhet qëndroj, duke qenë se për eksportet shqiptare ka dalë me rritje ky vendim i kryeministit? Mendoj se propozimi i presidentit Macron është shumë racional, është i duhur për momentin, pra pezullim i përkohshëm, sepse u pa që edhe periudha e maturimit, pra tashmë kanë kaluar 6 muaj nga marrja e atij vendimi që ishte shumë i papritur, në fakt edhe shumë i kucimshëm. Çka ka sjell sigurisht shumë debate ndër liderët e mëdhenj euroatlantik, po sigurisht edhe në Kosovë, edhe nga Tirana zyrtare. Duhet thënë se ajo e kaloi atë periudhën e maturimit se mendonim gjithë që pas kësaj, pas këtij hapi, shumë shpejt do të vinte dorëheqja e kryeministrit Haradinaj, çka nuk erdhi.
Dhe nga ana tjetër, zhvendosja, po të shohim volumin e eksport-importeve, pra zhvendosja e partnerit tregtar numër 1 në Kosovë, pra që ka qenë Serbia me një lloj monopoli me distancë krahasim me tjerët, ka një rënje, pra deri aty ka shkuar deri në nivelin 98% ka humbur të ardhur apo të volumit. Serbia për t'ia zënë vendin pra Shqipëria, vendet e rajonit, Turqia, po qoftë edhe Gjermania dhe vendet e EBE-s, pra kosovarët tashmë kanë filluar të njihen me produkte alternative, qoftë edhe më cilësore, pra nga BE-ja, ndoshta edhe me kosto pak më shumë, duke hequr në kokë nga koka, pra idenë se çdo gjë duhet vinte nga Serbia si partneri më i afërt edhe gjeografik i Kosovës. Javët në vijim do të jenë të rëndësishme edhe për Shqipërinë në aspektin integrues. Jemi në pritje të një përgjigje pozitive ose negative për çeljen ose jo të negociatave. Pritshmëritë tuaja për këtë problematikë, cilat janë? Ka patur disa veprime ndoshta që nuk është se kanë sjell optimizëm. Sigurisht se të gjitha veprimet e 3 muajve të fundit, që lidhen sigurisht me aksionin opozitar, që shkojnë në margjinat e një radikalizmi të theksuar me daljen apo bojkotin total të parlamentit, kanë sjell shumë kanë krijuar një ngërç të vërtet politik dhe jo vetëm, sikurse dhe sjelljet e qeverisë apo një lloj pazotësie në menaxhimin e situatës ose një lloj mungese gatishmërie për të marrë përsipër përgjegjësitë që i takojnë ekzekutivit për ta zgjidhur të ngërç, sepse përgjegjësia kryesore i takon ekzekutivit. Këto të gjitha kanë bërë që gjithë ky proces të rrezikohet seriozisht, do të jemi le të themi me zemër të ngrirë deri në momentin e fundit për të parë se çfarë do ndodhë, megjithëse mesazhet nga krerët zyrtar të BE-s kanë qenë pozitive. Ndërkaq ka patur edhe shenja negative. Olanda vjon mbetet një vend skeptik për atë që ndodh në Shqipëri, e sidomos shtohet edhe një ndoshta mungesë gatishmërie për të bashkëpunuar në luftën kundër krimit të organizuar edhe korrupsionit. Kërkohet gjithashtu nga parlamenti holandez rikthimi i vizave. Duhet shqetësohemi për Holandën? Në fakt, Holanda ka qenë një problem i vazhdueshëm, edhe në kohën kur para 10 vjetëve, apo 9 vjetëve, kur u bë liberalizimi i vizave, Holanda dhe Franca, me sa mbaj mend, pra ishin 2 vendet që përbënin vazhdimisht problem dhe kishin kërkesa të artikuluara më gjërësisht dhe më të forta kundrejt ekzekutivit shqiptar. Në atë kohë kishin një lloj mosbesueshmërie për atë çka do ndodhte pas liberalizimit, çka realiteti tregoi që nuk u vërtetuan faktikisht frikrat e tyre. Këtë radhë, ajo që ka ndodhur është shumë e interpretueshme, sepse ato nisen nga realitetet që vinë nga Shqipëria, importohen në Hollandë, por nga ana tjetër duhet parë që ato që ndodhen atje ndodhin edhe me komunitetet e tjera apo etnitetet e tjera, dhe gjithçka mbetet disi e interpretueshme. Duhet mirë kuptuar sigurisht edhe opozita në artikulimin me zë të lartë të rrezikut që vjen nga Holanda, për shkak se mund të ndikohen dhe shtetet tjera dhe të veprojnë në të njëjtën mënyrë, dhe ne të humbim një, le të themi, të drejtë, cilën tashmë kemi 9 vjet që e kemi fituar. Armand, falenderoj edhe një herë për intervistën. Faleminderit dhe ju. Shikues nderuar, para se ta mbyllim, ndjekim dhe parashikimin e motit.